marë pas konsultave, apo janë vendosur me komunikime dhe me negociata personale? Shikon, nëse të ju kërkohi ju të bënit një list dëshirash Partinë Demokratike, sigurisht do bënit një grup tjetër. Do shalon do bëja një grup tjetër. Në basë dhe Sali Berisha, nëse do e ribente sot, do bënte një grup tjetër. Dhe se cili pasaj shpre, se Partia Demokratike është një parti e lirë, në kuptimin që personajët e saj ja lejojnë vetës të shprehin dhe opinione, do njëherë ndoshta dhe autolezioniste, në kuptimin e mënyrës se si pasaj media i merë dhe i përpunon në lajme, por mendoj që Zoti Sheo është një politikan karriere, ka qenë zëvendës kryeministër, ministër i Partisë Demokratike, një doktor i nderuar, një profesor i nderuar, kështu që i njohur për një bon sens shoqëror, mendoj që do ta bëjë mirë punën e tij. Doko, për listën e Partisë Socialiste, kaloj më një herë atje, nuk e di nëse keni diçka për të thënë për Lezhën, pra si e parashikoni garën, meqense jemi te qarku juaj dhe profesioni një qark të rëndësishëm. Është një qark i rëndësishëm, është një qark fitues në 2021-in bashkë me kolegët e mi të asaj kohe. Mark Marku, Lindita Metalia, Kastrio Piroli, Salvador Kaqe, Elda Hoti, Zev Gjoka, Roza Gila, sepse ishte lista partit, bëm një pun të shkëllqyrë, mendoj. Realisht ne morëm 5 mandate, por ishte kodi ai që nuk favorizoi opozitën, sepse 6.800 votat e LSI-s dhe 2.800 tonat nuk u bën bashkë për të prodhuar mandatin e 5. I dham rezultatin më të keq historik Partisë Socialiste, edhe besoj që në Lezhë, në qarkun e Lezhës, Partia Demokratike do të mbetet përsëri fituese, bashkë me kolegët që do jenë, me kontributin e qytetarëve lezhian, të demokratëve dhe çdo pjesë të shoqërisë që dëshiron o lufton për ndryshimin në Shqipëri. Zonjë Gjekmarka, cila do të jetë mënyra se si do të shkoni opinioni publik në zgjedhjet e vitit 2025, sepse deri tani më shumë jeni të retorika akuzuese dhe konstatuese në një pjesë. Do ndryshoj qasja apo jo? E vërteta është mozaik i dashur Arbër dhe këto janë denuncime që duhen bërë të gjitha. Edhe e vërteta e kontribon lirisë se gjithë së cilit pasaj për të marrë vendimet e veta çdo qytetar. Nëse ne nuk do të denoncojmë inceneratorët, nuk denoncojmë sterilizimin, nuk denoncojmë drejtoret 5-2, nuk denoncojmë kapjen kapilare të shtetit dhe institucioneve. Mendoj që Shqipëria do të ishte më shumë në rrësirë politike dhe më pa shpresë nga ç'është sot. Ne do punojmë maksimalisht me gjithë shqiptarët që në këto muaj të jenë jo vetëm muaj ofertash, sepse Partia Demokratike po punon 90 ditë, nuk ka gjumë as natën në Partitë Demokratike. Punohet në çdo departament të saj për t'i dhënë Shqipërisë një program të vërtetë ndryshimi, por të njëjtën kohë do punojmë që shqiptarët kenë mundësi të votojnë lirisht, pa presionin e krimit, pa presionin e patronazhistëve, pa kapjet financiare dhe llunimet që u bëhen me vendin e punës. Dhe kjo realizohet nëpërmjet një qeverie teknike. Edi Rama nuk po e kupton që shqiptarët ka nevojë të votojnë pa të kryeministër. Ai thjesht po sheh interesin e vet dhe po përpiqet të llunojë socialistët demokratë së bashku. Por mendoj që qytetarët e ndershëm këtij vendi që janë shumica do të bashkohen për t'i dhënë Shqipërisë mundësinë që në zgjedhjet e pranverës ajo të votojë lirshmërisht dhe mos të pengohet rotacioni. Në Shqipëri, si askund tjetër, nuk punohet për të shpalosur nga kjo majorancë alternativa politike, alternativa zhvillimi, alternativa standardesh, ka vetëm një alternativë, të mbetemi në pushtet duke bllokuar rotacionin. Ky është investimi kryesor në mënyra ilegale, në mënyra abuzive, në mënyra shantazhi që i kanë dhënë demokracisë shqiptare të gjitha atributet e një autokracie të plotë. Po ndërkohë, zoti Rama ka bërë një bast publik, jo më shumë mandate se PD-ja ka marrë në 97-ën. Kam përshtypjen duhet të jetë një nga pikat më të ulta në historinë e saj politike. Ka gjasa për një rezultat të tillë?